Tashi, sot do keni shumë ide në kokë dhe do mendoheni gjatë se si t'i vini në zbatim. Pas dite ka mundësi që disa ëndra të mund t'ju realizohen. Marrëdhënia në qip të jetë ngrohtë dhe e bukur, megjithatë në disa momente influenca e disa planetëve do të sjellë edhe ndonjë konflikt të vogël. Mundohuni që t'i shmangni në mos t'i rregulloni më njëherë. Nga ana tjetër, nëse jeni beqar, do keni një ditë shumë të lumtur dhe plot diell. Në punë tregoni më të arsyeshëm dhe më të organizuar sepse përndryshe mund t'ju dalin të papritura të pakëndshme. Klima në sektorin financiar nuk do të jetë e zymt, megjithatë tregoni të mençur me menaxhimin e buxhetit. Demi, yjet do t'ju japin mundësinë të ndryshoni disa gjëra sot dhe të tregoni më shumë autoritet. Flisni gjithmonë me të vërteta sado lënduese të jenë ato. Ju që jeni në një lidhje do qëndroni më afër partnerit dhe do dini nga një situatë delikate që i ka ftohur pak gjërat. Me ndihmën e Marsit situata do rregullohet goxha. Nëse jeni beqar do keni një ditë të mirë në planin sentimental. Mundohuni të hiqni maninë për të dominuar. Në punë do jeni mjaft profesionist dhe të duruar, kështu që gjërat do t'ju ecin ashtu si e keni planifikuar. Në planin financiar nuk rrezikoni ndonjë katastrofë, por gjithsesi duhet të bëni kujdes. As hua mos merrni. Binjakët, sot do jeni të mendimit që t'i merrni gjërat si t'ju vinë. Edhe problemet që do t'ju dalin do mundoheni t'i zgjidhni me sa më shumë qetësi dhe pa stres. Ju të dashuruarit duhet të përdorni levatime dhe fjalët e ëmbla nëse doni të merrni diçka nga partneri. Po u treguat të ftohtë dhe hund përpjet nuk do arrini asgjë. Ju beqarët do jeni më dinamik dhe më të hapur, kështu që mund të filloni edhe lidhje afatshkurtra. Në punë nuk do keni dëshirë të bëni asgjë pa qenë të bindur plotësisht për rezultatet që mund të arrini. Me shpenzimet vazhdoni të tregojeni të arsyeshëm. Gaforia. Sot do dini si t'i bëni të tjerët të ndihen mirë pranë jush dhe kjo do t'ju ambushë edhe ju shpirtin me gëzim. Nëse keni një lidhje do përkujdeseni në detaje për personin që dashuroni. Ai gjithashtu do mendoj si t'ju a bëj qefin sa më shumë. Por ju beqarët do ndodhin gjëra të çuditshme, fillimisht nuk do kuptoni asgjë, por deri në mbrëmje çdo gjë do kthjellohet. Në punë mundet ju kërkohet të bëni edhe punën në një kolegu që mungon. Organizojeni ditën si duhet në mënyrë që të mos mbeteni prapa me ato që keni nisur. Financat nuk kanë për të qenë shumë të kënaqshme, prandaj duhet të bëni kujdes. Luani, ditë charmante do të jetë kjo e sotmja për ju dhe buzëqeshja nuk do t'ju largohet nga fytyra. Nëse jeni në një lidhje, do kaloni orë të këndshme pranë atij që dashuroni. Nuk do mungojnë nga të dyja palët komplimentet, fjalët e ëmbla dhe gjestet romantike. Gjithçka do jetë në perfeksion. Për beqarët dashuria do fillojë me një shoqëri, kështu që tregoni sa më të hapur për njohjet e reja. Në punë vërtet do jeni të ngarkuar, por përkujdesi dhe përgjegjshmëria nuk do t'ju çojnë në rrugë të gabuar. Organizimi gjithashtu do të jetë një pikë e fortë. Në planin financiar mund të keni disa vështirësi të vogla, por sidoqoftë gjendja nuk do të jetë alarmante. Virgjëresha. Nuk do jeni shumë optimist gjatë kësaj dite dhe do e merrni çdo gjë me frikë. Ju të dashuruari do ndiheni shpesh në vështirësi dhe nuk do dini çfarë hapash të hidhni. Më mirë qëndroni pak në heshtje dhe reflektoni pasi në të kundër të bëni gabime. Ju beqarët do bëni çdo përpjekje të mundshme për ta ndryshuar statusin tuaj dhe do ja arrini qëllimin. Në punë duhet të tregoni gjithkohës vigjilencë sepse përndryshe rrezikoni të gaboni. U janë dhënë përgjegjësi të reja dhe nuk duhet i zhgënjeni aprorët. Me shpenzimet nuk do të keni vështirësi nëse tregoni për herë të logjikshëm. Peshorja. Planetët do t'ju bëjnë gjërat shumë herë më të lehta sot dhe do t'ju duket sikur mund të arrini çdo objektiv. Ju të dashuruari do jeni në humor të shkëlqyer ashtu si dhe ai që keni në krah. Do bëni gjërat e jashtëzakonshme së bashku dhe emocionet do të jenë të pafundme. Ju beqarët më në fund do i thoni lam të mirë vetmisë dhe do filloni të shihni gjërat me një sy tjetër. Në punë për t'ia dalë mban duhet të shtoni përpjekje, të shprehni mendime dhe të bashkëpunoni më tepër me kolegët. Dijeni se të vetëm nuk do të arrini dot shumë lart. Të ardhurat nuk do të jenë të keqia, megjithatë mirë është të mos shpenzoni kuturo sepse situata mund të marrë shpejt të tjetën. Akrepi. Sot nuk do të jeni shumë të bindur për gjërat që duhet të bëni dhe mund të hidhni hapa të gabuara. Nëse keni një lidhje, dashuria e jetës së përditshme nuk do t'ju mjaftojë dhe do kërkoni diçka më shumë.
Ju beqarët do takoni dikë interesant për të ftohtë dhe jo shprehës. Mirë është të mundoheni të joshni më tepër dhe dëshini se akulli do të shkrihe. Ato që janë dukur të pamundura edhe mund të ndodhin sot. Në punë qërat nuk do të jenë shumë të leta. Shumë kolegë do t'ju dalin kundër e do flasin keq për ju. Në planin financiar nuk do keni probleme të mëdha, do ndiheni më rehat. Jeni vërtet mjaft këmbgulës. Shigjetari, Venusi do ju bëj të kuptoni sot se duhet të ndryshoni sjellje që gjërat të rregullohen. Nëse jeni në një lidhje, do e keni të vështirë të ndjeni një ritëm të caktuar dhe do preferoni të bëni çdo gjë si e ndjeni për momentin. Zemra do ndihet e përmbushur e do ndjeni me fat që keni partnerin në krah. Ju beqarët nuk do realizoni dot takimin tuaj të ëndrave e do vazhdoni të keni një ditë të zakonshme. Në punë do gjojni këshillat e shefave dhe kolegëve të besuar sepse do keni përfitime. Buxhetin do dini si ta menaxhoni gjithë kohës dhe nuk do t'ju dalin vështirësi në asnjë moment. Briciapi. Humori do t'ju ndryshoj gjatë gjithë kohës sot dhe her pas here mund të gjendeni në situata të vështira. Ju që keni një lidhje do ndryshoni shpesh sjelljen me atë që keni në krah dhe në disa momente mund të acaroni te masat. Po e tepruat, ai edhe mund t'ju largohet për gjithmonë. Ju beqare duhet të dilni sa më shumë me miq sepse ashtu mund të takoni edhe persona interesant. Shefa do t'ju kërkojnë të përmbushni sa më parë detyrat që janë dhënë dhe do ndjeni në trysni. Mos i dramatizoni gjërat sepse pak nga pak gjithçka mund të arrihet. Me financat nuk do t'i keni punët as pak mirë. Ujori. Jupiteri do e stabilizoj e të ntuaj në qift gjatë kësaj dite dhe rutina do marë fund. Për ju të dashuruari do fillojnë të dalin rrezet e para të diellit. Atmosfera do përmirësohet te masa dhe komunikimi do rikthehet si asnjëherë më parë. Ju beqarëve do ju jepen mundësi të reja për njohje, por do preferoni të prisni pak kohë para se të hidhni hapa. Gjithsesi mirë është që ata persona të mos i largoni nga vetja. Në planin profesional do jeni më të frymzuar dhe do arrini atje ku keni dëshiruar për herë. Mund të merrni edhe një lajm të rëndësishëm. Financat do jenë goxha të mira dhe do arrini të bëni investime të dëshiruara. Peshqit. Gjatë kësaj dite do jeni shumë në ankth dhe nuk do arrini dot të mendoni qartë. Gjërat nuk do t'ju ecin as pak si ju keni dëshiruar. Nëse keni një lidhje për shkak të mungesës së komunikimit, mund t'ju dalin edhe të papritura të pakëndshme. Mund ta teproni edhe me ngritjen e zërit. Beqarët do kenë një ditë mjaft delikate. Sa do përpjekje të bëjnë, ata nuk do të mundin dot të ndryshojnë statusin e tyre dhe kjo për shkak të disa personave që u hiqen si miq. Në punë do e shtoni ritmin e do mundoheni të rregulloni problemet më urgjente. Të paktën do e keni rrugën më të mirë për të ecur përpara. Në planin financiar do jeni me fat dhe kjo gjë do t'ju angrojë disi zemrën.